si pasoj e pjesmarjes në tubimet protestuese. Prej tyre kemi 3 pjesëtarë të policisë Kosovës, 2 protestues dhe 3 kalimtarë të rastit. Të gjitha rastet të cilet kanë kërkuar ndihmë emergjente mjekësore, bëhet fjalë për 5 rastet për lëndimet e lehta të ekstremiteteve të poshtme, të cilet nuk paraqesin rrezik për jetë, ndërsa sa i përket furnizimit me bana, material shpenzues, me staf, për momentin qëndrojmë mirë, por në qoftë eskalon situata kur numri i të smurëve mund të jetë me qindra të re, ne do të kërkojmë asistencë, dhe më thonë, gjithsisht në mbështetje shtetënore. Për momentin i është mirë ka menaxhohet situata në klinikën emergjente, por ne shpresojmë që në klinikën tonë të mos ketë, domethënë të lënduar dhe të ndërpritën, të paktën dëgjo që të kalojmë në normalitet.